Edi Rama, si që ra serve në Beograd. Me shpatën politike, këtë herë përdor shpatën e Demokleut duke i rënë grekve në mes të Athinës. A ka fushin e Zeusit ky njeri? Si e komentojnë qytetarët apo greket nuk pierdin fare për kryeministin Edi Rama? Re, nuk është puna atje. Greket kanë halle të tjera, nuk është vetëm çështje e Ramës. Pas Ramës janë shtetë Dogani, janë shtetët bashkuar të Amerikës. Prandaj, i ka shpatullat të ngrohta Edi Rama dhe nga njerëzit, edhe nga ndërkombëtarët dhe shqiptarët, me këte opozitë që ka, unë nuk jam dakord me Gjevaj Zendelin që thotë dhe në 2062-shin, dhe në 2162-shin, po e bëjmë gishtë e keni aty, se s'ka kusht që i bëja zje. A mos ka ndoshta Rama fuqinë e Zeusit? Apo së dunë me ditë? Të Zeusit ka. Sepse i ka ikë troni aty dhe nuk di qarë fulë, asa tje asë të mas kërë. A pjerdin greket për Rama? Pjerdin. I ka ngacmohet atë, i ka prek me fjallë, atje ku s'duhen prek. Pa, ju e shonë, e shikonë si provokim? Provokim, pa tjetë. Kush i përfaqësoj atje nga refugjata, mirë se ardhen, ja uroj kush, vetëm e rrisa, Spiropali. A ka forës kë njëri, apo greket nuk pjerdin? Ku ka, kjo Afrika sak, e kupton saj shumë tuar on shtaj, aventurier. Aventurier? Aventurier. Aventurier. Aventurier dhe aventurat e atia nuk kanë sosën, asë nuk kanë pas sosën, asë nuk do kehen me i thjallë. A e i sot duhet ishte në burgë. Po për që arsye? Për të gjithë arsye dëmën. A i ka vjedh me dëmën bashkë me vlajnë e vetë, ka vjedhën miliarda lekë. A vo dhave. A shumë. Ma se diskutoa. Si ka mund të gjenë e shikarën? Unë jam, dhe me thanë, ekspert i problemeve të asfaltimeve këtine punë. Grabiten vidhen direkt 50-60% e pareve të fondit të rrugës, sa më kuptove. Por ama vetë, ka përqim, mund tjetë si Zeus i përshumë që... Asë pak s'ka përqim, po thjesht e bën atë për reklam për zgjedhjet. Ma mërë mandja është një marveshje e fshet me Miçotakin për punë e zgjedhjeve, kaqë. Dhe pyetja e fundit, a pierdin greket për Ramën? Jo. Ashtu, ha? E, fjalla i lap kod atje, sa për t'i futur edhe shqiptarë në shërra dhe me greket. E kuptova, pra, mund t'a shikoni dhe si provokim, po thone? Jo, se bën me atë qëllim, po... Jo, se bën me atë qëllim, po ajo ka për të ndodhur. Ka për të ndodhur, dhe mjë, dhe? Inshallah, jo. A pierdin greket për Ramën? Po, zonë me ditë parë, dhe? Po që kryeministë e se e kryeministë ordinere për dhe, vetëm kryeministë mos më thoi për. Po bravo, po se ka mundësi që qëndronë njëri i tjilë ka gjatë në pushtet? Po, qëndronë se nuk kemi një regullë. Aja të reklamë gjithë morë mashtuska qenë. Mashtuska qenë dhe është. Për së doli një refugjatë grekë e të flisë të dje. A foli një refugjatë, që shikoni shumë pak jo. Ata e këndë gjithë i këtere. Ku e gjenë gjithë të fuqia i? Kush, pa ku e gjenë të budalej se i shkojnë mrapa, po lejnë, a fuqia i në ka... Pa përsa me herë, përsa njërës kisha ty, përsa gjithë budalej e? Pa budalej të njërës jenë, po budalej e në bëpse të menqëra, to di se i shbojnë të 33 vite gjithë klasa politike. Gjithë budalej e, mire kope.